Tërërën, përshëndetje, jam Juli dhe ndodhemi në Rrëshen. Do thua shti nuk erdhe me autostop, erdhe me makinë, e lash atje dhe kemi ardhur këtu për të ndihmuar një familje të cilën na e kërkuan ta ndihmonim nga Instagrami. Më shkruajtën disa persona, një person në Instagram dhe më thanë që është një familje këtu, të cilat familje ka 4 kalamaj, kanë hallet e tyre, do shikojmë gjitha vashavash, i kanë nxjerrë dhe në televizor, por nuk i kanë ndihmuar. Dhe për gjitha këto, do flasim ata vetë dhe do shikojmë. Ja. Erdhëm te kjo shtëpia në nevojë. Mua, nëse nuk e nxjerrin kalamajt, un jam më mirë sepse nuk dua të shes dramën që kemi, po filloj çaj merr, s'ka gjë, merr. Merr po filloj çaj. Nuk është, po se nxjerrën këta televizorët e tjerë, jo po fqan kalamaj edhe ua, shikoni se çka ndodh. Tani, ti bjem nga fillimi. Ju jeni zoti Mezim drejt. Dhe bukur. Edhe u kanë ardhur nga televizionet, mos i themi me emër kush, nda kush kanë ardhur, kanë bërë dhe video. Po. U kanë shitë dhe dramën që shikoj si janë këta jetojnë në shtëpi mjerimi në njërin tjetrën. Leku kanë dhënë? Jo. Asnjë kokë leku. Në një pak ushqim? Ushqime si thonë gjëra. Kanë prumë ditën e parë që kanë ardhur me bën video. Kanë prumë pak makarona, pak orez, janë ashtu. 10.000 lekë gjëra. Po thoshte dhe po na mizat dhe shumë. Edhe hej gjithë jetë. Pas më thanë dhe bashkë analizat e djallit, ke fun të... Piiiip... Dhe mu si thuaj me emër të spital. Kanë shkuj kam balë dhe ato. Jo, një gjënë konkrete që i kam balë. E, dhe më në fund, më fshin video, në dyja vxha video të e fshin video në fshin. Mirë ata që i bën video të nuk dih mua. Po njerëzit që i pan video të kur i pan e këshu, a u ofruan të ndihmonin mirë i nëjë telefonat në njërë? Jo, ne jo. Tani, në videon e fundit që u pashun, unë u pash në një shtëpi fshati. Po. Që ishte me mur gati të rënë, ishte me telat kështu. Po. Po. Po këtu si erdhët, se këtu me shoqëri në parlament. Karitas. Dukeni mirë. Ah, ti ka organizuar. Po, ti jona. Nuk është. Ti na ishte jona mirë. Sa kohë do rrini? Po tash të dim për zot. Tash për 5 muaj kanë thënë ajo pagesa e qiras. 5 muaj. Sa është qiraja këtu? Nuk e tregojnë fare se sa qiron. Ai 100-150 200. Po s'kemë po kemë, ne kemë paguar do paguani ujë drejtë. Nuk e di ti sa. Si di? Na paguajmë. Nuk e di. As dy javë fi para si na kinar. Ju më sa merrni vet? As i bun. Dy herë u operacion dhe ju jeni për dy herë. Po. Punoni dot? Jeni. As pun krahu, as pun. Jo, jo. Mirë ku thot mos sforcimi zot gjej. Po këta ka 50 minuta tokë sikisht. Sforcimi po patë vjen në spital prapë. Po pun këshu, në i pun tjetër që s'do krah. Ke bërë? Po të është si thënë pun në shpi e pun që janë familjari. Ato i bënë, po nuk... Shpis. Ato në banë, po sforcimi i lobje... Një ko thotë, të sot i banë, se po i banë e do vinë shprapë të. E më marrëve, shpo ju punoni? Së më punon se jërë, veç po në shatë i këshu, në shpi e se jo. Me fëmijët, me kërë. Me shpi. Punë është dajo. E kuptoj. Tani, nga njëra në qofë se nuk punoni fare asë njëri asë tjetëri, gjithmonë dhe u duhen lek. Dhe për një vit, dhe për 10 vit, dhe për 20 vit, lek dhe u duhen. Po të gjithmonë, dhe haje, fëmija, dhe haje... Pa. Qfar u nevojitet? Unë kam ardhë me makinën e kam bosh, nuk kam siel asë gjë, kisha ndërmënd mirë adi shka këtu në Rrëshen që të ndihmojmë dhe... ekonominë vendore, dhe më hënë të këtë japëm ato lekët e një dyqani ma fëtiran, më miru a marëm këtyre, vaj apë këtyre lekë. Që nevojitet? Pa nevoja... Ashtë, pa shumë gjerë, po të shqetën... Këtë ushqime të herë pike parë, sa për këta. Pa, ushqime. Vesh e keni? Po mërë një shqipinë. Kemi paka shumë, si thojnë. Këto rendit e shpis? Kemi rrath puti lamë, si thojnë që në pëtëm përmtu që do t'ja bim një rrath. Nuk keni dolar, që mund duke të kompletuar akto, pra dhe dhe këte keni dhe... Janë të shpis të vishë, këto janë si janë përgri shpis, këta këtu, sa janë shpis... Janë të shpis tjetër? Po, të të hu janë. Përgri ferja, jo, janë shpis tjetër. Janë shpis tjetër, që keni në fshat apo këtu e keni shpis tjetër? Jo, nuk keni. Se ku janë kësa i shpije. Aha, nuk e mirë ndot ju. Jo, jo, smerën të tani ju, ju doni dhe diçka për shpinë që ta qonit e shpija juaj. Po tash... Ku e keni shpinë duaj? Shpija është në fanë. Ashtë një orë nga këtu në fanë. Një orë me makinë? Po, një orë. Një orë. Edhe ju keni ndërmënd që të mirë në gjë këtu edhe ta qoni atje, që mos të rrini këtu. Jo, ata nuk pa në lëtë për sotë për pa më jo, pa ndërtojnë nga fillimi, është shumë e ndërtimi vjetër, shumë. Tani, këta 5 muaj do mbarojnë, do mbarojnë qëra ja.
Ku do rrini ju? Ku doni të rrini? Doni të vazhdoni të rrini në Burrel, në Rrëshen? Doni të ktheni në fshat? Ju mërë këtu të shumira. Ja, për kalamajta këtu. Me atë punë, edhe spitali se afër dhe shkollë që gjitha këtu mira ashtu. Shikon, unë nuk jam milioner. Kam lehtë ca para nga disa sponsora për ca këshu lojra që bëjmë online, në internet. Edhe me këto para, thash, të ndimoj ca familje. Ata që mund bëj është ngrihemi bashkë tani, vemi në qytet, ledhim ca ushqime, ca rroba, çdo duhet ja 1, 2, 3, 4, 5 gjëra, e ti sjellim në shtëpi. E ti ndihmojnë aq ditë, javë, muaj sa mundet. Se shtëpi nuk u bëj dot. Nga fillimi të ndërtoj. Por ata që mundet të ndihmojnë, si thua? Çfarë them? Vemi në qytet tani, hepim makinë. Në një qytet, marëm gjërat. Po në shkojnë, që përshet dhe ma shumë. Do të më bësh një list, apo do të marëm që të gjej mërë dhe që të kesh këshu? Jo si i folë në unë, i folë në dhe në ty, që shetë në mërë. Tash, për fëmin, po kërkaj pikë e parë, që unë është bebelinë, që të i herë pikë e parë, që se në bësh për fëmin, kërësorja. 4 fëmi, e? Po, janë dy në shku. A vend shko? Po janë dy vajza. A shtë në gjashtë në dytë. Kështë në dytë që e ti kam në dytë. Buk. Një do rikëtu, një do ngrihet. Ngre. Buk. Ashtu në bimë. Bukur, ndale se parë, ndaluam këtu ku mund marrësh nga gjitha gjërat për shtëpi, po ky ka dhe lukë dhe pirun dhe gjëra, e po morëm një furë. Furë që atjo? Po, si punë saqe këshu për të gatuar, po. E, ca dora që ka sa gjira për lare për të shirë në shpi. Sa ishin total këto? Apo si ke bërë? 23.700. Ok. Vajtëm dhe të supermarketi. O, gëzim. Kërkojnë punojse, thotë tu. Të vi njërin a ju punojse të ma shkalamajti. Të vi gruaja të ma shkalamajti. Të vishtë për punojse? E bëndotë? Po se ti e ke operacionin, të? Të punë. Dhe flasë me të zotë. Dhe në total ishin? 224. 234. Po. 233.7. Ok, 234 dhe morëm këto gjëra tu që do i hapim dhe pasaj. Hajti qojmë makine dhe ikin. Ikim gëzim. E mbusha vëndin e parë me gjëra, ja ishin këto gjëra këtu brënda, se mora gëzimin me vete, se nuk dhja të hapja bagaj. Shdo këtu timu? U të lash atje. E, mori dikush tjetër. Po i mori gjërat? Jo, së mori, jo, po mori në bëgjatë rrës, mu. Mori tia? Po. Po gjërat i le atje? Po tje pra si që, të hetë se. Po të kësha ruaj tërë dhe të vetët marë gjërat të vetët. Mirë, se u sapnim do të këtë. Bagajin mrapa. Që që i ka të marë gjërat e erdha. Regu? Po po erdhe ti, do vish prap ti? Po ku do i futëm gjërat po erdhe ti? Hajtë shku të në. Mirë, hajte. Da, oke. Ti e di, që të të thotë vlaj, ti e di shefi këtë. Po këtë e më prap. Po marëm gjërat e tjera. Ja bërdit me merë, merë, me i vëm këtu përbatë, po ku të futëm tia? Po jo mërë, jo në këmë, vish prapë në ato stop, po pama, po eri. Nga na, tjetër shikojmë pamje dhe bukura, të rëshenë. Përshëndet i direkt, vam. Sheshi, përshëndet i dhe djali. E kjo është qëndra e rëshenit, po t'i kësh 2 minuta më andej, ha, targa t'i paska më rëdhë këtë pjetrat. 2 minuta më andej, tel direkt i ashtë rëshenit. Po t'i ku do futesh? Për kë? Ja, përshëndeti tani direkt. Urdro, morëm dhe të sosapun nga Rinora Handmade, edhe këto. E dyta edhe maruam duke të. Ti sjellë brënda. Që bëkuj, erdi me autostop apo? Erdi, jo? Shishi. Ko e ke? Por e si erde prap ka shpejt, se u sa zbrita? Me autostop, me makin? Me eci. Me eci? Erde ka shpejt nga ti këtu në eci. Ua, ore ti, të filmoj u apo të filmoj në ti? Erde direkt, e? Pare në bërë motos të hajde, i marëm këtë edhe bërë në aqë, maruam bërë. Gëzuar e për të mira, gëzim, e mërë të bukur ke. Shiko, si që ditë tani, po së erdhen lek në shtëpi, vështirë është. Ti sa lek mërë dek tani, nga kush mërë dek? Nga pension, kemë pëqohet. Mërë pension, sa është pensioni? 110. 110, po. Me gjithë dritë. Me gjithë drita, 110. Edhe 20.000 lek për kërahe. Për fëmijë? Po. 150 total? Po. Me këto i
Kaloj, si thonë, me halë, me probleme të vogla. Nga një moshë me arkisha të njerëzë për rrasë. Po duhet jetër punë? Po duhet. Bëndat punë? Po thashmë që... O ti, o nusja... Po... O roje, o... Roje ka... Ja, kësë ka shansat për në roje. Pse? E kapës më një ato kësë shumë herë. E kapës i gjatë ditës, si natën, si që shka, ja. Po të punoni ju edhe të rritit ma shtëpit? Me të larë, me të shirë. Nuk thëmë se s'punoj, për s'kam gjithë punë. Jo, normal, se keni dhe ju punë tuaj. Po e kam fjallën, po të punoni t'ju edhe të rikyn shpi, gatë uajt, me kalamajt. I bënda. Shë i bënda? Jo, më bënda. Pjata. Po se kur ikin vetëm lekë dhe nuk vinë lekë në shpi, bështirë është i ashtu. Bështirë, këtë dhe. Ne ishe. Ju e dini, ne kishim e nduar, e kur them ne, thëmë gjithë ekipi, të më thënë, unë, me mua edhe me veten, kishim e nduar të jepnim dhe nojnë lek, unë me frikë kam t'jap lek që thua ti, po thamë, duja... Me frikë kam, ose si besoj hi e stime, do besoj juve. Po këtu, jo tia, thëmë në përgjithsi, se më dërguan, nuk më ke thënë ti, më dërguan të tjerë, u thashtu jepja edhe 100 euro, edhe ti bëni ju që të doni, se ka edhe gjëra mase që doni ju vetë, që u sua logarit do, që u logarit a ushqimet, po... Po, ato lek banë, do. Kuj dit? Po, lek banë, zonë, në pak, që më në që... Kuj dit, na ta diu që ti si e bëgjozgji? Jo, lek banë edhe ato, ushqimet, jo, si e bëgjozgji. A, jo, thash, po që ka... 230 ato, ato nuk vinë nga... Le morjo e kuptoj ju, po thash, të japëm dhe ca lek, që ti bëni mase më mrapa nge lej për një gja për dy. Tani ti e di vetë, ndash punë, unë nuk jam për të dhënë këshilla, u deri në dorë, s'kisha kohë leku në gjep. Kam ndonjë dy muaj pijeve, kështu që të t'japu këshilla është të më japësh ti, se ti e ke hapur shtëpinë, ke bërë tëra me fëmijë, me nuse, me tëra jaku, ke dhe nuse ande fëmijë, të gjithë të lumtur dukeni, shumë mirë, edhe djalin gjum, mua si pasha më dukej. Edhe shpresoj të të shoj gjithmonë mirë. Po më qen këtu mirë, po para mas 6 muaj ku jeni? Po këtu 6 muaj. 6 muaj jashtë. Ke 6 muaj. Regjistrimi këtu. Ke 6 muaj për të mbledhur veten, për të gjetur një punë. O ti, o gruaja, për të gjetur një mënyrë të bësh lek, ku diu, mase do bëni birzilliqe, mase do shisni gazeta, mase do hapësh lokal, ti e di ç'është do bësh. Po kështu vetëm pa lek nuk shtyhet, ti e di. Ose do kthesh në fshat edhe do i bësh avash, do e rregullosh atë shtëpinë me forcat e tua. Ti e di ç'do bësh, ç'do të bësh. U thash, ti jap dot mendje se u skam për vete. Jap ti. U gëzojmë se do qëftë jetë shumë mirë. Faleminderit që mëftove, së mëftove që mëftohen tje, po që më adresuan dhe tja. Kaqë. Kjerë në gjë tjetër për thënë? Rëgë, jo mire kjerë. Ha, shëndet. Ska problem. Mos më thuaj mua, thuaj u sponsorave të tërë janë 15 ata që danë para edhe shpresoj. Të vazhdojmë dhe me tjerë. Edhe për këtë duhet ndihma juaj. Është thjesht një like, një follow tek atyre që kanë follow në Instagram, të mbështesim këto kompani që na kanë ndihmuar që të ndihmojmë edhe ne të tjerë në të ardhmen. Faleminderit. E kalofshi sa më mirë. Faleminderit.